Universitet, ai bjen kjo që du të me hek taksën. Kryetari i Partisë Socialdemokrate, Shpend Ahmeti, ka thënë se koalicioni me AAK-n është komplementar, sepse të dy partite plusojnë njëra tjetrën. Ahmeti në Debat Plus me Ermal Pandurin ka thënë se ky koalicion është bërë në baza programore, derisa ka treguar edhe emrat e kandidatëve të PSD-s për legjislaturën e ardhshme. Me që thatë, s'ka kuptim me hy në koalicion para zgjedhor me synimin që me njerë mas zgjedhjeve i ndonë rrugët. Unë jam i bindur që do ta kemi një grup parlamentar për shkak të listës cilësore të cilën e ofrojmë ne si PSD. Pavarësisht sa deputete keni, 6, 7, 8? Pavarësisht, do me thonë, ne kemi kandidat aty si Visar Ymerin, Dardan Molliçën, Dardan Sejdiun, Driton Çaushin, Shqipe Pantinën, Dugaxhin Goranin, pra Faton Topallin, pastaj Sali Salihun, Besa Baftiun, të gjithë këta, Aida Dërgutin, janë deputet të cilët nuk kanë najtë kotë në kuvend. Ta e kam përfacuar, mendoj, bile dhe subjekte tjera ma thonë, kur ka folë dikush i PSD-s, zakonisht e kemi dëgju se ka qenë diçka interesant dhe politik në aspektin e politikave publike. I pari i PSD-s ka folur edhe për LDK-n dhe vetëvendosjen, për të cilat sa se nuk kanë asgjë të përbashkët në aspektin programor. Mendoj që do të ishte mirë, është demokracinë që se mendojnë se zgjidhja është LDK vetëvendosje mirë, veç duhet të pranojnë që kanë ndryshuar jashtëzakonisht shumë pra qëndrimet për lidhen demokratike. Recep Selimi e kalshu aleancën kur ka bu koalicion me LDK-n. E kalshu ka honë, s'moj më konë me një parti që jo koalicion me LDK-n. Si pas Ahmetit, pas nominimit të Vjosa Osmanit për kryeministre, nga LDK është i pamundur një koalicion i tyre me vetëvendosjen, pasi si pas ti është ngjallur një entuziasm në partinë e Isa Mustafës. Dhe pastaj ne në koordinim.